Komisioni ligjeve ka marrë në dorëzim kërkesat e institucioneve të pavarura për të pasur më shumë buxhet në vitin e ardhshëm. Prokuroria në pretendime të bëra është shprehur për shtesë në numrin e policisë gjyqësore për të ecur më shpejt në hetime. Të shtohet struktura e oficerëve të policisë gjyqësore çdo vit buxhetor afatmesëm me 10 oficerë. Shqetësi mbetet numri çështjeve të mbartura, kjo pasi prokurorët e mbetur nga vettingu janë të mbi ngarkuar. Organika për prokuror është 321. Totali të larguarve është 112 prokuror. Aktualisht janë detyr 209 prokuror. Ka shkuar drejtuesi prokurorisë plus edhe prokurorët, nuk kanë diferenca në dosje nga 200 edhe 300 dosje në tim. Së fundin e presim miratimin e hartës gjyqësore për të bërë një derman. Shtesë ka kërkuar edhe shkolla e magjistraturës, kjo për të përballuar numrin e magjistratëve që pas 3 vitesh do të ulen në karrigen e të shkarkuarve nga vettingu. Dikush thotë që ne do të kemi në shkollë 70 studentë të ardhshëm për 3 vitet e siç përmenda. Dikush thotë që duhet kemi 200. Lutje për shtesë fondi e ka bërë edhe avokatja e popullit, edhe pse kërkesa ishte minimaliste. Paktën të kemi të shtuar një punonjës në nivel ndihmës komisioni.